Analistë të ndryshëm në përgjithësi nuk kanë dilema se perëndimi ka një qëllim të njëjtë, që Kosova të bëhet antare e Këshillit të Evropës dhe organizatave të tjera, por tregojnë se strategjitë, nuancat dhe kalkulimet e ndryshme janë të dukshme. Profesori dhe diplomatin pension Darko Tatansković tha se nëse flasim për politika të mëdha, atëherë nuk janë dy politika të perndimit, por vetëm një operacion taktik i politikës me një qëllim specifik, që në këtë rast nënkupton pranimin e Kosovës si shteti i njohur ndërkombëtarisht, përfshirë edhe nga Serbia. Megjithatë, këtu duhet të jemi të kujdesshëm. Kur themi se është e njëjta politik, atë ne shpërfillim disa nuanca që ndonjëherë nuk janë të parëndësishme, por që mund t'i përdorim si një hapësirë të caktuar manovrimi, nëse asgjë tjetër për të ngadalësuar këtë proces sepse koha është një faktor shumë i rëndësishëm në histori që shpesh anashkalohet, tha Tana Oskoviç. Në deklaratat në njërë të ndryshme të antarve me ndikim të bashkësis në nërkomtare, si që shpreja i, ka një taktik të madhe, sepse qëlimet e tyre në fusha dhe njarje të tjera ndryshoj në përputhje me konjukturat, prandaj ata vazhdimisht logaritin se deri në qfar mase do të zgjide nga kjo apo ajo qasje nga këndvështrimi tyre qështjen e Kosovës dhe a do të ishte në realizimin e interesave të tyre, do i të ishte më mirë të jepej sërbis pak frim dhe pastaj të kërkoj hapsir për manovrim për të realizuar qëllimin e saj për fundimtar, apo të shtypej sërbia më shumë dhe të japë më shtetet të plot autoriteteve në Prishtin. Kështu është dhe në rastin e pranimit në kshillin e Europës, deklaroj Tanaskovic si që theksoj i Serbia, nuk duhet të njëroj nuancat që egzistojnë, por në të një të ko duhet jetë e vedish me së është pies e të njëtës politik, me synimin përfundimtar unik dhe gjithmon të njët, njojën e Kosovës dhe pranimin në organizatat ndërkomtare. Pavarësish se në Amerikë dhe Gjermani ka qëndrimet që të ndryshme lidur me kushtet që duhet të përmbushë Kosova për të antarësuar në kshildin e Europës, sociologu Vladimir Vuletic, po ashtu vlerëson se nuk e dy politika përndimore për këtë qështje por se qëllimi është i njëjtë, që Kosova të kompletohet si shtet me kapacitetet plota. Aty ku ka dalim është se Amerikanët ka një qasje më pragmatike. Ata janë të interesuar në rath të parë për stabilitetin e rajonit edhe besojnë se nevojitet një loj kompromisi, i cili nga perspektiva e tyre nuk nënkupton as një loj dileme për atë që është vendimtare, pra për pavarësin e Kosovës, por në shdo ras një kompromis që do të nënkupton të një shkall të caktuar autonomie për Serbët, që do të thot asociacion, pra ndaj ata nuk duan të rezikojnë as një rezistencë të brendshme të Serbëve dhe apjen e çështjes serbe në situatë ndërkombëtare. Gjermanët nga ana tjetër kanë një qasje që është e interesuar të minimizojë fuqinë në rëndësinë dhe rolin e Serbisë në Ballkan. Ky është dallimi themelor, theksoi Vuletić. Kurse Mazlum Baraliu, profesor i të drejtës kushtetuese në Universitetin e Prishtinës, tha se perëndimi pra Bashkimi Evropian, si organizata më e madhe e rajonale është në krizë, sepse nuk i ka unifikuar qëndrimet për Kosovën, Ballkanin dhe dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kosovë Siç vren ai, ata nuk janë unik në veprimet apo politikat e tyre. BE-ja beson ai duhet të fokusohet në forcimin e vetvetes dhe të veprojë në mënyrë kohezive së pari në radhët e saj. Drejtori ta është të quajtur së zyrë për Kosovën në qeverin e Sërbis, Petar Petkoviç, për mes një postimi në platformën X, akuzoj bashkësine organizuar në dërkomtare se ka gënyër Sërbin rreth themelimit të asociacionit komunave me shumit sërbe në Kosovë, kur kanë kaluar 4.000 dit nga marveshja dialogut për këtë mekanizm. Petkoviç përveç në dërkomtarve akuzoj dhe kuriministrin e Kosovës Albin Kurti, i cili si pas nuk është i gatshëm që dalqoj për para proces procesin e normalizimit mardhenjeve, ndërsa vazhdojnë të shpërblet nga përndimorët. A i pretendoj gjithashtu ta ketë kuptuar dy fytyrësin e politikës përndimore, ka shi procesit të dialogut mi Diskosovës dhe Sërbis. Prishtina, 4.000 dit më parë mori përsi për të formonte të asociacionin në komunave sërbe, kurse Beograd i mori garancit të forta ndërkomtare se kjo do të bëhej. Të gjithë kanë gënyër, Kurti vazhdimisht u abën të ditur sërbet Kosovës se e e të drejtës të tyre është e përherësh dhe Beogradit se ata nuk janë gati për normalizim në teren, ka shkruar Petkoviç për sabotimin e procesit të normalizimit jo vetëm që Prishtina nuk u sankcionua në mënyrë adekuate, por u shpërblye duke hapur perspektiva për antarësim në disa organizata ndërkombëtare. Ne e kuptuam shumë mirë politikën perëndimore të anësisë së dyfisht. Shtoi ndër të tjera korrieri kryesor i propagandës shtetërore në një postim të mbushur plot me zemërim. Ndryshe ankesat e shefit të delegacionit serb në procesin e dialogut Prishtinë-Beograd vinë në prag të ciklit të ri takimeve që pritet të mbajnë të ejnë në Bruxelles të Belgjikës, në ndërmjetësimin e emisarit special të bashkimit e Europian për dialogun Miroslav Lajçak, ku do të diskutojt për qështjën e ndalimit të dinarit serb në teritorin Kosovar. Një nga rampat për antarësimin e Kosovës në kshildin e Europës unë ngriti javën që shkoj dhe diskutimi se në cilat kusht e Kosova mund kaloj pragun e asaj organizate u shënua nga pikpamja paksat të ndryshme në Washington dhe Bruxelles. Argumentit transoceanik vendosi një dilem. A janë dëshmitar të lojës politësi mirë dhe politikeq apo përndimi ka dy politika në lidhje me ryën e Kosovës në organizatë të ndërkomtare. Kujtojmë sendimë sekretari Amerikani shtetit Gabriel Escobar tha nga një ranë për pranimin e Kosovës në këshillin e Europës, përveç këthimit të tokës, manastirit të deçanit, egzistojnë dhe dy kushtet të tjera, që kanë të bëjnë me shprotsimin e tokës në veri dhe asociacionin e komunave serbe. Kushtet kryetari Komisionit për Punti të jashtme i Bundestagut Gjerman, Michael Groth, i ka qojtër të pa kushtet shtes të vendosura nga shbaja ndaj Kosovës. Jo vetëm e Skobar kujtoj për kushtimin e Prishtinën nda i mësas, por dhe ndimë sekretari Amerikani shtetit, James Obama. Brian tha se përparimi në zbatimin e marveshje së mësas është një element kyç që Prishtina të marate që dëshiron dhe që është antarësimi në institucionet ndërkomtare. Amerika në kshillin e Europës, të cilit janë 20 jashtë vende, ka statusin e vëzhguesit, gjë që ndoshta ka dashur të kujtoj rruth duke folur për kushtëzimin e pa të Kosovës, kura i deklaroj se kshillin e Europës dhe shtetet antaret të ti ule në sedilin e shoferit, jo në atë të shëbasë. Analistë ndryshe në përgjithësi nuk kanë dileme se përndimi ka një qëllim të njëjtë që Kosova të bëhet antare i e Këshillit të Evropës dhe organizatave të tjera por tregojnë se strategjitë, nuancat dhe kalkulimet e ndryshme janë të dukshme. Si SBA dhe vendet udhëheqëse të Bashkimit Evropian janë pro antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, por amerikanët mendojnë se është e panevojshme që të shpërblet Albin Kurti para zgjedhjeve. Ata gjithashtu besojnë se karota nuk duhet dhënë deri sa të plocojnë kushtet për shpronsim dhe bashkimin e komunave serbe, sepse kështu po shpërblet Kosova pa marë parasysh kundrështimin e Washingtonit, deklaroj Stefan Surliq, profesor asistent në fakultetin e shkencave politike në Beograd. Gjermanët, francesët dhe britanikët janë bashkuar në atë që Kosova duhet përkrat në nivel ndërkomtar, se është akti vullnetit mirë dhe se në këtë mënyrë du të bëhet presion edhe më i madhë ndaj Beogradit që ta pranoj Kosovën në nivel ndërkombëtar dhe në organizatat ndërkombëtare. Kto janë në fakt lezimë të ndryshme, gjermanët dhe francezët janë të bashkuar në faktin se nëse Kosovës i jepet më shumë hapësirë në nivel ndërkombëtar, do të zhbllokohet dialogu dhe se në nivelin e brendshëm serbët do të kenë të drejta më të mëdha, ndërsa amerikanët nuk janë të bindur për këtë. Dhe në terren tregon se masa diskriminuese të Prishtinës mund të kërcënojnë përgjithmonë ekzistencën e komunitetit serb në Kosovë, theksoi Surliç.